një hap në drejtim në dur është ajo, sepse ajo është ministri direkt përgjegjës për këtë. Ju keni parë raste tjera, ai sillet si një, çfarë mund t'i thuash? A nuk ndodhi në maj Ilvi Meta në qelinë e Kavajs, e komisarit Kavajs? Nuk u varë njeri u qumur mërëna dy orve në komisariat sepse e akuzuar për një derë. Ky tjetri firmos për të vjedh 410 milion dhe si ndodhë asgjë. Kurse atë e morën duke akuzuar për një derë që së mur vesh, absolutisht, se e mori apo se mori aju, dhe ai doli i vdekur nga komisariati. Quçi duhet t'i të dorëheqin. Janë rastet e tjera plot. Rasti i të ndjerit të dëdurs, të riut dëdurs, që u mbys sepse s'kishte asnjë roje bregdetare. Dhe mediat bën të ditur se nuk ka një roje të vetë në bregdetare nga Velipoja në Ksamil. Pra, i qitoju nga politika, i...